1.4 miliard lekë të reja të ardhura është fondi alokuar në buxhet fal procesit të legalizimeve për periudhën janar-gusht 2015. Kreu i Aloizni Tartan Lame, i ftuar në Ora News, pohoi se kjo dëshmon një rikthim të besimit të qytetarëve tek institucioni që ai drejton. Para të cilat janë mbledhur nga parcelat me pronar dhe nga parcelat shtet, të dyja këto bashkë shkojnë ke pronar. Planifikimin buxhetor vjetor e kishim 1 miliard lekë të reja. Për janar-gusht 2015 ishin 2290 pronar që marr ose ish pronar, themi, që marrin kompensimin financiar nëpërmjet ligjit për krijimin e fondit të kompensimit të pronarëve. Zyrtari i lartë i Aloiznit thekson se momentalisht procesi i legalizimit është përqendruar në zonat informale. Këto zona informale ne do të mbyllim brenda këtij mandati qeverisës sepse janë shumë të lehta për të proceduar, sepse zonat brenda qytetit e di kushdo, ndërtimet e veçanta brenda qytetit e di kushdo që janë pafundësi problematike ligjore, juridike. Lidhur me raportin e publikuar disa ditë më parë për nivelin e korrupsionit në institucionet në vend, kriju i Aloizni Tartan Lame theksoi se denoncimi i vetëm 15 rasteve korruptive të institucionit që ai drejton dëshmon qartë suksesin e qeverisë në procesin e legalizimeve.